Uniam Kentuik, mësh ku mu vizitu në Shkodër. Vesh kur ka morri dhe i lora, së morri në telefon, a tha që ato të djek shpia, kena ardhë, kena këthuj prej të ura burnës, kena këthuj e kena ardhë, veç kena gjithë gjithë qa shkrum, shkrum. Për 5 minuta, tha leka, tha, a bo, tha që nuk ka posë shumë e pothën, dhe. Veç e ka ka fillë. Ku dëshoni, kini... Të kore, në ti bëtë dëshojmë. Se zjermi sa kënë lezën, se kur i ku kënë nuk e lonë zjermi në lezë. Jo që i gazë oksigjon është jo, po shporetin me drua kam pasë mëllën, asë nuk ka keni lezën hëqë, unë dëshej të kurenti. Cili është mesajë apo apeli që i dritoni qëtë? Mesajë. Këtë një mojnë zotit e që ka me thonë, që ka me thonë me këtë stres që kam, në e në të smurë. No, të ne ajtë mi një lomë, ashtë të kena shku. Një orë kena i të vojtë, se të urgjenzo. Se na kena spital më ramë natën. Kena orë kena najtë të vojtë, se në blikë. Një ashtë të najë, në kena najë. As kena pjetë, as kena. E sëndë? Sëndë është nëshë. Në lukë mëllë. Tu kena me shku sëndë. Спи, я запалю, что-то. Что?